Fitoria në Prizren, mënyra se si kjo parti do të funksionoj atje dhe jo vetëm, temat e emisionit të sotëm, të cilat i trajtojmë me mysafir në studio, fillimisht në të djathën time, kryetari i ri i komunës e Prizrenit, Shaqir Totaj, përshëndetje mirë se erdhët. Përshëndetje mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Por balti, fillimisht do të prezentoj Artan Bekramin, përshëndetje mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Pas një kohë në studio na bashkangjitet edhe Lirim Krasnici, përshëndetje mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjej. Ka qenë fitore e rëndësishme për PDK-n edhe më pas duket që ka pas telashe deri në formimin e kabinetit tuaj. Po e nisi për e kësaj, deri ku keni mbri, a është i sakt kjo që e thash në yri që janë edhe dy drejtori ku nuk janë emruar kryesuesit akoma? Po së pari unë nuk mendoj që ka pas telashe, po kemi pas një fazë e cila është normale, si pjesë e bisedimeve, pjesë e konsultimeve dhe më në fundë kemi arrit që par djetë i emnojmë 11 drejtor, nga cilët 5 drejtoresh edhe 6 drejtor, edhe 2 drejtori jenë akoma pa u emnu dhe besoj që shumë shpejt do t'i emnojmë edhe 2 drejtor tjerë, edhe pastaj do t'i kompletojmë kabinetin, apo ma mirë me thonë bordin e drejtorve, kështu më një gjutë popularizume si quhet, edhe do t'fillojmë që në mënyrë direkte t'i adresojmë shumë nevoja të qytetarve të komunës tonë në problemite ndryshme, ku drejtorët do t'jenë bartës të funksioneve të tyre në për drejtori dhe bashkë me stafin e tyre, fillojmë ma konkretisht me adresu shumë qashtje, fillimi duket premtus, dhe dheri me tani pashtu kemi pas edhe dy seancat asambles, ku kemi arrit të votojmë edhe kryesusen, për herë të parë një grua, si dhe kemi arrit të kalojmë bugjetin me 31 dhjetor të vitit kalumë, mendoj që kjo është një indikacion i mirë, edhe jam optimist se do të vazhdojmë. Nuk do të thotë që nuk do të kemi sfida, mirë po besoj që jemi të përgatitur që ato sfida t'i adresojmë edhe me një qeverisje apo me një qasje gjithë përfshirëse, kisha me thanë se me gjitha të do t'ja dalim. Ashtë gjithë përfshirëse pa vetë vendosjen që është partia me mas shumë t'i asambleist, dhe deri më tani pa LDK-n nuk e di sa është gjithë përfshirëse. Edhe kur e thash telashe, e bata parasysh pikrisht lidhen demokratike të Kosovës. Po këmë duke telashe ma shumë kanë ata se ju. Gjithë përfshirëse mendova si koncept, aha, okay. Si filozofi, si forme komunikimit dhe bashkëpunimit me gjithë aktert. E përse e përket LDK-s, sinqeresht, unë kam prit që do të kemi një përfundim të suksesëm të bisedimeve, mirë po pas dhanjes dorheqes se Zotit Quni, pastaj na u kompliku që ashtë sepse dega e LDK-s në Prizren nuk kishte leadership dhe ishte paka shumë e shkapërderdhën dhe kjo e pamundsoj arritjen e një koalicioni, mirë po unë edhe publikisht dhe shëllojti falemderoj ata se me të vërtet në kanë ndihmu, edhe pse formalisht kanë qenë neutral, në kemi pas shumë kontakte, edhe e di që janë angazhu, e di që në kanë ndihmu, edhe për atë arsye kam qenë interesum që të bëjmë një koalicion, mirë po ja që nuk arritëm. Edhe nuk arritën këtu me LDK-n, por thuhet që e ka mbajtë peng pikrisht Prizreni e ka...